Këtë të diel në ambient të ballatit të sportit Ramazan Njala u zhvillua turneu I shahut Rapid Durrës 2021. Shahisti dhe organizatori I këtij aktiviteti, Lorenz Ramaj, shprehet se pjesëmarrësit vinë nga të gjitha qytetet e Shqipërisë. Ku dominojnë të rinj. Një përpjekje sukseshme për të ringjallur traditën shumë vjeçare të shahistëve të talentuar durrsak. Ideja e këtij aktiviteti ka lindur më përpara, do të thonë me shokët që të bëjmë diçka për qytetin tonë, do të thonë për shahun tonë durrsak. Edhe kjo pasaj ide u zgjeruaj çik më tepër, duke menduar që të zbukurohesh me të ftuar edhe nga rrethet e tjera ku I kemi nga të gjitha rrethet e Shqipërisë, por sidomos me të rinj, sidomos me të rinj. Edhe kjo ngjall ose ringjall atë atë traditë të shahut durrsak, don ku I kishe shumë vite që I kishe munguar ky aktivitet. Edhe mendoj që neve po kujtojmë diçka të bukur nga e kaluara. 30 pjesëmarrës dhe çmime për më të mirët ku nuk do të mungoj edhe dhënia e një kupe. Numri I pjesëmarrëve është në 30. Është në 30, do të thonë 10 mund të jenë nga Durrësi dhe pastaj janë të gjithë nga rrethet. Do ketë çmim, çmime për 6 vende e para, kupë për fituesin, medalje për tre fituesit dhe diplomë për gjithë pjesëmarrës. Kampioni I shahut kombëtar Lorenz Ramaj rikujton me nostalgji figurat e shjuara të këtij sporti ndër vite që I dhanë qytetit të Durrësit emër. Një aktivitet I realizuar edhe me mbështetjen e klubit shumë sportësh të UTA. Letaret e shquar të shahut durrsak me profesor Fatos Muçon, profesor im, pastaj Rallan Boshku që është bërë për ndjesën, thamë se në mungon, nuk e kemi manë gjyrin tonë, dhe shumë e më të tjerë, Kozma Naso, Amza Gjakoni, Ben Gjakoni, Bedir Gishi, Qeren Muçi, do të kanë qenë një bërtham që I jepte një do të thonë Durrësi ishte, do të thonë iniciativë e ime, por në mbështetje e thon garant për gjithçka që edhe klubi gjithmonë na ka mbështetur për çdo gjë, do të më tha. Boje dhe kem mbështetjen time për çdo. Dhe edhe një falënderim do të thonë këtë rast për shefin e klubit, Kreshnik Lega.